Përket tashmë roleve të gjithë secilit. Prokurori Maksim Sota është vërtet në fakt mund ndaj të njëjtin shqetësim me kolegun Bregu. Prokurori Sota është një përfaqësues I shtetit, është zyrtar, ka një masë më të lehtë dhe ka pasur këtë masë, masa që është caktuar në mungesë ajo arrestit në shtëpi dhe njëkohësisht një masë e miratuar nga gjykata edhe në rivlerësimin e bërë gjatë ditës djeshme. Prokurori deri në këtë moment ka vetëm akuzën e shpërdorimit detyrës. Dhe sipas prokurorisë, Maksim Sota ka qëndruar në Vlorë në një banesë qiraja e cilës paguajë nga Ilir Duçellari. Dhe po sipas dy dëshmitarëve të mbrojtur, zoti Sota, prokurori kishte ndjenjë të faktit që qiraja pra paguhej nga Ilirian Duçellari, fakti që ai kishte njohje me Ilirian Duçellarin, fakti që prokurori kishte ndjenjë që Ilirian Duçellari ishte I përfshirë në trafikun e drogës dhe njëkohësisht bashkëpunëtorët pretendojnë se prokurori Sota garantonte që do t'i zgjidhte disa probleme me drejtësinë Ilirian Duçellarin. Por nga ana tjetër, për mua është I mangët hetimi në të pjesë sa I përket prokurorit, pasi nëse prokurori realisht I ka zgjidhur problemet me drejtësinë Ilirian Duçellarit, nuk besoj se e ka bërë vetëm në kombim të pagesës një qiraje një banese që të katërt ne që jemi këtu jemi ndërgjeshëm sa mund të kushtojë një qira banese në qytetin e Vlorës. Pra, përfitime për shkak të detyrës. Nuk mund të besojmë një njerëz që shkon personalisht që shkon edhe merë qiranë e dikuj tjetër, edhe si kur ti ishte një pronar hoteli që ishte zënë edhe donde të zgjithë një divorc me grunë. Të ta paguj dikush qiranë, ndërkoj që shteti të I mirë paguan këta prokurorë, u jep edhe kur nuk janë, u jep edhe bonusin e qiras, nuk e di do më thënë të shkosh deri këtu sa edhe lekët e qiras ti paguaj dikush, do më thënë... Ky është pretendimi, Merita, ky është pretendimi I palës I prokurorisë, gjithmonë. Ndërkoj që nga nga tjetër, në seancën e vlerësimit masës sigurisë bërdje, prokurori Sota ka mohuar me forcë gjitha këto pretendime, a I pranon vetëm faktin që ka qenë klient I një bari një lokalin Vlorë në pronësi të Ilirian Duçellarit edhe faktin që ka qenë dieni që ai ishte pronari I lokalit, por ka thënë që shkonte aty vetëm për shkak të cilësisë produkteve apo edhe të çerbimit, por absolutisht për asnjë gjasë tjetër dhe nuk ka as marrëdhënie të kësaj natyre dhe po ashtu ka mohuar me forcë faktin që të ketë jetuar në Vlorë në një banesë që qiraja së cilës paguaj nga Ilirian Duçellari. Duke thënë që të vetmin qëndrim që kishte bërë në qytetin e Vlorës e kishte bërë në një banesë që ishte në emrin e vllajit të tij. Ndërkohë Ilirian Balla, drejtuesi I policisë, Ilirian është në arrest shtëpie. Ilirian Balla është sërish në arrest shtëpie. Festim Lela I është ai është I përfshirë edhe për Ilirian Ballën në fakt aq shumë sa përfshihet sa rezulton apo dyshohet jeti përfshirë referuar deklarimeve të dhëna nga ndëshmitarët e nga bashkëpunëtorët e drejtësisë Ilirian Balla në fakt del si një person direkt I cili garantonte këtë grup kriminal të mos prekej pra nga policia e shtetit. Ishte një garantor. Çfarë roli kishte në policinë e shtetit? Garantor në pjesën tokësore. Në kohën në vitin 2015-2016 kur janë bërë këto trafikime të sasive të mëdha të kanabisit nga Shqipëria drejt Italisë, Ilirian Balla ka pasur funksionin e zëvendës drejtorit të policisë Vlorës. Dhe sipas prokurorisë ai bënte garantimin e pjesës tokësore të trafikimit të lëndës narkotike, çka do të thotë nga paprekshmërinë që nga kultivimi, që nga parcelat, magazinimin e saj, transportimin deri në Bregdet dhe më pas edhe nisjen për drejt Italisë, ku në fakt përfshihej dhe punonjësi tjetër I policisë, I cili ishte në policinë e migracionit, Festim Lelaj, ku edhe në një rast përmendet pak të nga bashkëpunëtorët e drejtësisë që Festim Lelaj merrte sipas tij një nga bashkëpunëtorët pretendon se ka parë një moment 15.000 eurot që ishin premtuara ose që do t'i jepeshin Festim Lelaj gjithmonë për në kuadrin e ndihmës që këta jepnin bashkë me Ilirian Ballën duke fikur edhe radarët për Ilirian Balla ndërkohë vazhdonte të ishte në policinë e shtetit aktualisht dhe në drejtim. Ilirian Balla vazhdonte dhe ishte në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit, mos gaboj unë, në pozicionin e drejtorit të trafiqeve aktualisht.